Presidenti Serbis Aleksandar Vučić tha se rishikimin e kufive me Kosovën dikure ka parë si zgjidhje, por shtoi se në këtë moment nuk e mendon më, pasi sipas tij rrethanat kanë ndryshuar. Vučić i bëri komentet në një seancë të kuvendit të Serbisë, ku për të dytën ditë me radhë u diskutua për dialogun midis Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve. Presidenti serb tha se situata politike ka ndryshuar, jo vetëm me vullnetin ton, por dhe me vullnetin e fuqive të mëdha. Pozicioni nuk mund të jetë i njëjtë para dhe pas vitit 99, as pas vitit 2008, as pas vitit 2010, tha Vučić duke shtuar se disa veprime e kanë vështirësuar pozitën e tij. Nuk po fshe asgjë, kam menduar se demarkacioni kufirit është zgjidhje. E kam kuptuar më vonë se kjo është e pamundur, sepse të gjithë më jeni hedhur në kokë, tha Vučić pa ofruar më shumë detaje. Ideja ndryshimit kufive si zgjidhje e mundshme për mosmarrveshjet mes Kosovës dhe Serbisë është shpalosur në vitin 2018 nga Vučić dhe Thaçi. Megjithatë, kjo ide ka hasur në reagime pro dhe kundër si në Kosovë dhe Serbi, po ashtu dhe në qarqet ndërkombëtare. Kritikët kanë thënë se ajo do të mund të shkaktonte efekt domino edhe midis vendeve të tjera që kanë çështje të hapura. Kosova dhe Serbia në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian janë në negociata për normalizimin e marrëdhënieve prej vitit 2011. Përkundër 10 marrëveshjeve të arritura, zbatimi shumë prej tyre ka ngecur. Kosova ka ngul që kjo marrëveshje të përfshijë njëje të ndërsjellët, por Serbia refuzon duke insistuar në një zgjidhje kompromisi. Në seancën e kuvendit të Serbisë, Vučić tha se Serbia nuk do ta njohë as drejt për drejt dhe as tërthorazi pavarësinë e njëanshme të Kosovës.